Policia e shtetit ka arestuar ish drejtojnë e përgjithshëm të burgjeve, Artur Zoton. Me kërkes të prokurorisë për krimet e rënda, gjykata ka vendosur masën arest me burg për Artur Zoton. Arestimi Zotos ka ardhur në kuadrët e etimit të, të njësur pako më parë për ish zvënsin e Zotos, Ilias Labin. Por pas arestimit e Ilias Labit në korik të 2016, sot është arestuar edhe ish drejtori i ti, Zoto, pasi dyshohet se është i përfshirë në tenderat ushqimeve. Në total, shko në gjasht numërit e për tenderat ushqimeve në burgje. Pasin në korik së bashku me Labin, u arrestuan edhe 4 administrator e kompanive që ishen përfshirë në tenderat fiktiv. Artur Zoto, pjesë e lësëis, u emërua drejtori burgjeve në vitin 2013, dërsa në korik të 2016 dhe adorhegjen pas skandalit me tenderat e oshimeve që përfshiu institucionin që ajë drejtonte. Si pas përgjimeve që ka bërë prokuroria, 4 administrator të kompanive private të oshimeve flisnin për tenderat në drejtorin e burgjeve. Në telefon, ata thonjë me njëri tjetrin se duhet të paguanin shumë lek dhe nuk u fitimi. Mendojët se këto tendera ishë në dorën e ishë në drejtorit të burgjeve, Ilias Labit, por prokuroria i ka kërkuar gjukatës edhe arestimin e drejtorit të burgjishëm, Artur Zoto, pasi dyshohet se ka lidhje me këto tendera që janë dhënë.